Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga laboratori Sinlab në Institutin për Shëndet Publik është dorëzuar informacioni për një rast të detektuar me fluron, infektimi kombinuar me virusin e gripit dhe të koronavirusit. Bëhet fjalë për një pacient 26 vjeçar nga komuna e Zajazit, Kërçov. Sipas anketës epidemiologjike, pacienti me infektime të virusit të gripit dhe COVID-19 para 31 dhjetori 2021 është kthyer nga Shëbaja dhe sipas pohimeve të tij, atje ka marrë vaksinën anti-COVID, respektivisht ka marrë dozën e dytë para se të mbërrej në Maqedoninë e Veriut. Mëshoja njofton se pacienti është dërguar për mjekim shtëpiak, për shkak se për momentin nuk ka pasqyrë të rënd klinike.